Kaini dhe Abeli. Mëkati e ndërpreu lidhjen e njerëzve me Perëndin, me pasoj që të shfaqet prishja, sëmundjet, dhimbja dhe vdekja. Kafshët u larguan nga njeriu dhe shikimi i tyre u bë dyshues. Në arat, në mes të grurit, mbinin dhe barërat e egra. Edhe në shpirtin e njeriut, filloi të zinte rrënj ligësia e cila që atëherë na solli shumë fatkeqësira. Ja se filloi historia së keqes mbi dhe. Mbas dëbimit të tyre nga parajsa, Adami dhe gruaja e tij u drejtuan në lindje. Ata lindën dy fëmijë. Kaini, që ishte më i madhi, dhe Abelin, që ishte më i vogli. Të dy fëmijët kishin karaktere të ndryshme. Kaini ishte grindavec dhe i çrregullt. Abeli ishte i urtë si dele. Koha kalonte. Secili prej tyre u mor me gjëra të ndryshme. Djali më i madh i Adamit u bë bujk. Ndërsa më i vogli u bë bari i delesh. Mbas mbarimit të punëve të tyre, i bën që të dy flijime Perëndis. Perëndia u kënaq me flijimin e Abelit, por nuk e pranoi flijimin e Kainit, sepse shpirti i tij ishte i ftohtë. Kaini në vend të rregullohej, siç tha Perëndia, e urreu vullan e vet, e sulmoi dhe e vrau. Çfarë bëre? I tha Zoti. Derdhe gjakun e vllajit tënd, ai gjak thërret dhe kërkon dënimin tënd. Me zilin tënde, tradhtove dashurinë vllazërore, që tani do të jesh i mallkuar. Të vuri shenjë ligësia, mëkati të largoj prej meje dhe prej njerëzve. Do të endesh në tokë si i përndjekur. Nuk të pranoj si birin tim. Vetëm pendesa do të hapë rrugën e kthimit.